përshëndetje, faleminderit që na jeni bashkuar. Është shumë bukur të mbledhemi për librin dhe sidomos për letërsinë e mirë. Sot ndodhemi në ambientin të librarisë Alba dhe kam shumë kënaqësi të jem me Suadin, Suad Arilla, i cili nuk është një emër pak i njohur në letërsinë tonë. Dhe vjen me librin e dytë, Zanafilla, pas librit të parë, i cili ka besoj 3 vite apo jo? 3 vite, po 3 vite. 3 vite që është libri i harresës dhe libri i kujtimeve dhe i harresës. Dhe ky libër, domethënë, unë e lançua tani në fund të nëntorit tek librari, tek panajiri i librit. Dhe unë mendoj që është pritur gjë mirë nga audienca dhe nga ata të cilët preferojnë letërsinë, sidomos letërsinë që ti shkruan, Suad, apo jo? Si e shikon vetë tani në raport me audiencën, si ndihesh vetë që libri ka dalë? Gjona, faleminderit edhe për këtë shpejtësinë e krijimit të kësaj mundësie, sepse ishte diçka shumë e shpejtë dhe pothuajse e papritur, domethënë. Unë kisha menduar prej kohësh një moment të tillë edhe kaqën tim, pra me 2-3 persona, 4-5 persona me të cilët me të vërtetë komunikojmë, kemi marrëdhënie me librin. Pra si një formë njohje edhe më e thellë, kjo është e rëndësishme. Sepse edhe Zanafilla në thellë, pra libri ka këtë njësinë e njohjes edhe më të thellë të individit. Shpeshherë kanë edhe një qasje të fortë për të njohur individin dhe për të eksploruar marrëdhëniet e tij me jetën, me njerëzit, me tjetrin. Si me Gjardi Albani ka një poezi të bukur për tjetrin. Dhe në këtë eksplorim ne gjithnjë përpiqemi të shkojmë edhe më thellë, pra edhe aty ku nuk e njëherë edhe nuk na lejohet. Me Zanafillën jam përpjek që të krijoj një ngjarje që me të vërtetë është e shtrirë pak në kohë, por që në thelb i kushtohet identitetit, çështjes së identitetit njerëzor, se si ai tjetërsohet, transformohet, ndryshon jo vetëm nga kushtet e kalimit të kohës, por edhe nga vendi, edhe me të njëjtit njerëz. Dhe në këtë rast personazhi kryesor me të vërtetë që ndikohet edhe nga historitë njerëzve të tjerë, pra ose edhe nga ato çfarë ndodhi njerëzve të tjerë, por në fund fundit identiteti i tij është ai që transformohet edhe për shkak të asaj që i ndodh atij në pavetëdijshme. Duke e njohur një herë veten, ai ndryshon dhe pastaj duke mos e njohur më veten është dikush tjetër. Dikush tjetër. Ju përzgjojë këtë dhe vërtet përgëzoi dhe shumë e bukur. Madje unë në faqe të parë është bomb. Do të thënë ti je nisë me një bomb, ose unë kështu e konsideroj dhe ti e kupton që pastaj libri do shtresëzohet, njëherë pas njëje dhe ngjarjet do tregojmë këtë çështë pas edhe ti. Dhe nuk e di, po unë kur nisa faqen e parë, ndoshta edhe mund ta lexoj dikur që ka zërin më të bukur. Vetë autori, patjetër. Është, nuk e di, mua më kalon një shije fantastike, pasi do ta tregojmë edhe më gjë. Thuat nëse kemi ishte ta lexosh vetëm pjesën, faqen e parë. Okej, vetëm faqen e parë, okej. Sepse aty sa të mendu sa zgjohet se unë e kam. E gjitha kjo ndodhi pak kohë pas apokalipsit. Eva e kishte menduar mirë të dielën e saj. U zgjua herët, përgatiti mëngjesin dhe bëri punë shtëpije si për të ndier e gatshme për ditën. Nga ora 10 u nis për në pazar. Pas ndonjë 2 orësh të mira, u fut në shtëpi me një delikatesë del parake. Heshtja e boshësisë gërryente. Ai u ndjeu se kjo ditë kishte një rëndësi të veçantë. Shkoi në kuzhinë dhe përqethja e trupit ia preu reksin. Mori dy piron, një në dorën e majtë dhe tjetrin në të djathën, i nguli në dy cepat e syve dhe i hodhi kokordhokët mbi tryezë. Si të ishin dy binjak që po abortoheshin papritur. Nga veta jo, më shumë ndërsa veta jo, më shumë nga pabesia e gjendjes ku ndodh se sa dhimbja, lëshoi një vikam gjethse. Bota është më pak e shëmtuar brenda shtëpisë, por Eva një lloj e shihte të shëmtinë e botës. E shtrirë për tokë dhe me një gufim energjish në tërë trupin, i duket sikur po lundronte nëpër univers. Si të ishte orgazma e papërmbushur e marrëdhënies me jetën. Kjo është faqja e parë. Faleminderit. Ai tonë vërtet do të rikitë. Vetë bota është më pak e shëmtuar brenda shtëpisë, por edhe një lloj e shitë shëmtinë e botës. Po, sepse kjo ishte ideja, pra për ata që do ta lexojnë librin, do ta kuptojnë, domethënë pse Eva i zhguli kokërdhokët e saj, sepse mendjen e saj sille gjithnjë një imazh. Që mendoj që duke zhgull syt noshta zhgullt edhe imazhin. Por pavarësisht se brenda shtëpisë, më thanë gjëra gjithnjë
ka një konotacion më të mirë, më të bukur, më paqësor, ajo prapë arrinte të kuptonte se gjendja ishte aty, pra nuk zhgulej dot, nuk largohej kollaj. Dhe pastaj historia ka një rrjedh tjetër logjike. Siç e thash pra dhe ata që do ta lexojnë, domundo e kuptojnë që kjo ndodh shumë në vonë, në se thuash në shtrirje kohore. Si e përjeton ose kur e lexon më vonë? A nuk mendon që kjo lënje e vetes kur të vi dëshira për të shkruar? Në të njëjtën fabul, në të njëjtën sfond, në të njëjtën gjendje, të prishpun apo të ndriçpun. Besoj shumë tek disiplina asaj që duhet të shkruaj, pra tek disiplinimi i vetes. Ky libër në fakt ju përcaktua po them edhe fati nga ardha në jetë dhe e vajzës time. Dhe që e ndikoi deri diku edhe kohën time, si më thënë, kohën e mundshme që unë shkruaja. Por ajo që nuk është se unë krijoja se s'bën ose duhet krijoj një se s'bën një gjendje të re për të shkruar. Sa kuptova ti nuk hynke tek shkrimtarët, cilët nuk e kanë të qartë çfarë do shkruajnë, e kanë në vija shumë të trasha, po vetëm kur ulen dhe shkruajnë, personazhet marrin jetën e tyre. Edhe pak a shumë, jo se dalin nga kontrolli, po duhet ti kontrollosh. Po. Nuk është ky rasti. Edhe kam përshtypjen që edhe pyetjen tjetër që kisha unë, ban ti me vete blok shënimesh për të skicuar gjërat të cilat të tërheqen vëmendjen apo jo siç veprojn piktorët për shkakun. Po për këtë nuk është se kam marrë të plot përgjigjen. Un për shembull kam një fletore, një blok ku celular. Po, shpesh herë edhe celulari, domethënë e kam dhënë mendë me shkru Zanafillën dhe ulem shkruaj një herë idenë e Zanafillës nga fillimi deri në fund. Pra që marrin 5 faqe, 10 faqe A4 ku nuk pra është thjesht shkrim vetëm për mua. Dhe masi e kam shkruar këtë për herë të parë, nuk maj më asnjë lloj shënimi. Pra në bazë të asaj që unë kam krijuar si fillim, aty pastaj nisem të tërës.